Pas dy infrakteve të ardhura si pasoje krizës ekonomike, Shqipëria pritet që të nisë rrugtimin drejt një rritjeje pozitive të ekonomisë gjatë 2013-s. Kjo bëhet ditur në raportin e fundit të Bankës Botërore për Evropën Juglindore. Sipas kryeekonomistit të Bankës Botërore në Shqipëri Erion Luçi, gjatë këtij viti parashikohet që të ketë një rritje me 1.8% të ekonomisë si pasoje eksporteve dhe investimeve. Duke qenë se politika fiskale dhe deri diku edhe monetarie janë të ekzauruara, domethënë e vetmja mënyrë për të arritur një pjesë një rritje disi më të lartë ekonomike, domethënë mbeten reforma strukturore. Kjo duket disi e përsëritur domethënë nga ana jon, por megjithatë përsërim ka hapësirë për të përmirësuar në aspektin e reformës strukturore. Shqipëria pavarësisht renditjes domethënë të paktën edhe vjet ka mbetur pozitive dhe si vjet me gjithë rritjen e ulet domethënë deri diku prap shënon disa norma domethënë pozitive dhe ka shmangur recesionin. Ndërkohë, përfaqësuesja e Bankës Botërore në vendin ton, Ksenia Lvovski, deklaroi se çdo qeveri që do të vinë në pushtet pas 23 qershorit, duhet që të bëjë kujdes me borxhin dhe shpenzimet, si dhe të vijojë reformat. Tashmë dihet se problemi uljes së të ardhurave është i panishëm në shumë vende, por gjithsesi është një problem që duhet konsoliduar. E mira në rastin e Shqipërisë është se parashikohet rritje ekonomike, ndërsa e dyta është se pavarësisht anëve pozitive, ka dhe probleme të tjera. Jemi disa ditë para zgjedhjeve të 23 qershorit, dhe ajo që është më e rëndësishme është që çdo qeveri që do të vi në pushtet, të vjoj reformat për të përmirësuar aspektin makroekonomik të vëndit. Po si pas raportit të Bankës Botërore, norma e papunësis në vendin tonë regjistrohet në 12.8%, ndërsa ky fenomen përbën problem të madh të këtë rind, ndërko përsa i përket rajonit, si pas Bankës Botërore ka pasur një rrimë këmbje të brisht për vitin 2013, ndërsa konstatohet se Shqipëria dhe Bosnia ka pasur nivelin më të madh të emigracionit.